Nga shpenzimet ditore tek ato mujore për faturat e dritave të ujit apo shpenzimet e tjera, si dhe pronat të regjistruara në kadastër e makina luksoze, po merren në konsiderat nga tatimet për të hetuar pasurinë e milionerëve në vend. Auditimi i pasurisë ka nisur nga administrata tatimore me 33 personat me të ardhurat më të larta në vend, pas analizave të riskut që janë bërë për këtë kategori. Këto persona janë kontrolluar për të ardhurat e tyre dhe për pasuri që disponojnë, por nuk detajohet se cilat janë rezultatet deri më tani. Pjesë e këtij kontrolli deri në 2027 do të jenë 200 individët më të pasur për të cilët ka dyshime për mos justifikim pasurie. Po ashtu do të nis projekti me drejtorinë e përgjithshme të shërbimit të transportit rrugor për individët që zotrojnë makina luksoze për t'i ballafaquar me të ardhurat e deklaruara. Krahasimi do të avancojë më tej edhe me pasuritë e tjera e deri tek gjobat që mund të ketë individi jashtë vendit. Kjo strategji e ballafaqimit të pasurisë me të ardhurat e deklaruara do të përfshijë të gjithë individët që dorëzojnë divan. Aktualisht deklarata e divës po analizohet nga drejtoria e tatimeve për të parë pasurinë e individit me të ardhurat e disponueshme. Po për të hetuar pasurinë do të ngrihet edhe regjistri i aseteve të tatimpaguesve me synim, një vlerësim real të pasurive të individëve apo bizneseve për të bërë të mundur që brenda 2026-s pjesë e regjistrit të jenë 12.800 tatimpagues. Po për të goditur pasurinë e pajustifikuar në rastet kur vërtetohet se fondet e deklaruara janë të pamjaftueshme për të financuar stilin e jetesës, do të bëhen raporte dhe analiza bazuar në metodat inteligjente.